shumica e trive nga Kosova migrojnë, unë kam radhit disa, por nuk është hëllëm tim empirik, disa faktorët që kujtoj që janë shumë të rëndësishëm. Një është a ndërrimi i gjenerata dhe a i perceptimi i gjenerata të treja për jetën dhe për trendin, dhe me thonë, që ata e kuptojnë dhe e transmitojnë apo e marrin prej në këtë kohën e globalizmit. Trendi i papunësisë që është enorm, është më i lartë, është jashtëzakonisht, dhe me thonë, i rëndësishëm në këtë analizën e këtij fenomeni, ai i varfërisë, pastaj trendi i fundit i nepotizmit që u bë dhe sekret publik, trendi ajo çka është më rëndësishme që unë mendoj që e kap këtë specifikën në analizë më të thuktë është kjo indiferenca e politikës për të marrë seriozisht me këto fenomene. Edhe trendi i kërcënimit grupeve marginale, ky trend sigurisht edhe në vende të tjera të rajonit që është në rritje sipër, është edhe faktikisht mund të themi që në Kosovë përveç këtyre universitetet të cilat janë bërë si fabrika, ne nuk kemi investime, edhe këto është aja esenca që politika në këto dy dekada nuk ka bërë asnjëherë asnjë ofertë serioze ekonomike për me josh këta tri edhe me i stopu me i nërë. Ne veç kemë prodhu kodra, për shamën mjekësi, edhe ne faktikisht jem të pregadit kodra për Gjermaninë.